Përshëndetje, sot në orën e fizikës do të shikojmë disa ushtrime dhe probleme që kanë të bëjnë me nivellet energjis, me rezet alfa, beta dhe gamma, me periodën e gjusëm zbërthimit, energjin e lidhjes dhe defektin e masës. Jemi në pjesën e fizikës bërthamore. Për nivellit energjis në dim që kur një elektron kalon nga një nivel energjitik në një nivel tjetër, a i rezaton energjin HLF e 2-1, kur kalon nga nivelli më i lartë në nivellin më të ullët, apo absorbon energjin kur kalon nga nivelli më i ullët në nivelli më të lartë, sa ky frekuenca e rezatimit apo e absorbimit sa diferenca e energjive të këtyre niveleve. Dhe në një bërtham, në dim që kemi z protone, që është numri nga rkesës i cili rruhet, kemi a numërin e masës i cili përsëri sëri rruhet dhe numëri masës ashtë të barabart me numërin e neutroneve plus numërin e protoneve. Perioda i gjysëm zbërthimit është koha një të cilët zbërthehet gjysma e bërthamave radioaktive të një lënde radioaktive. Për zbërthimin alfa, ku elementi x me z protone dhe a nuklone, që është bërthama më, kalonë një bërtham b, y, me z minus 2 protone, a minus 4 nuklone, plus bërthamën e heliumit. Në zbërthimin beta minus, elementi X me Z dhe A nuklone në një bërtham B me Z plus një uh, protone dhe A nuklone plus elektronin dhe grimëcën shqoqëruse. Elementi X mëmë me Z protone dhe A nuklone në zbërthimin beta plus kalonë në elementin Y që është bërthama B me Z minus një. Uh, protone dhe anuklone, plus uh, beta plus ose pozitron. Në të gjitha këto reakcione, rruhet nga rkesa, Z, Z minus 2 plus 2, bëjnë Z në të dy anët. A, A minus 4 plus 4, bëhet përsëri A dhe në anën e djath. A është në anën, uh, është numri i nukloneve ose numri i masës në të dyja barazimet. Z, Z minus 1, më falë, Z plus 1, minus 1, përsëri Z. Z në anën e majt, Z minus 1 plus 1 për sëri Z. Jo vetëm që rruhet nga rkesa dhe impulsi, por rruhet edhe ligji që ne e njohi me emri në pjesën e fizikës bërthamore, ku vjetë në duke uh, lidhja e fortë midis energjisë dhe masës, rruhet uh, ligji mas energji. Kemi folu për energjin e lidhjes, delta më hertësën në katëror, ku delta më është defekti masës, që është i bëra bartë delta mëja, me shumën e masave të nukloneve, që të jenë largë sa të mos bashkëveprojnë, minus masën e bërthamës të përbër nga këto nuklone, kur këto janë së bashku, hertësën në katëror. Dhe energji e lidhjes për nuklon, që është energji e lidhjes, pra delta më hertësën në katëror, për nëmbi numërin A të masës. Pra, këto janë informacionet me cilët ne do të punojmë ushtrimet për sot. Uh, Jepet figura e niveleve energjitike dhe ja ku kemi një figur ku na janë dhënë kalimet uh, nga e 3-shi tek e 1-shi, uh, nga e 2-shi tek e 4-a dhe nga e 5-sa tek e 4-a. Problemi kërkon, logarisni, energjin e fotoneve të rezatuara apo të absorbuara, frekuencën dhe gjatsin e valve të rezatuara apo të absorbuara. Po të shikojmë nivellet energjitike dhe dini që nivellet janë diskrete, pra vlerat energjive janë të ndara. Në këtë ras, si pas këtyre uh, si vlerave të dhënë, këto nivelle energjitike i përgjigjen atomit të hidrogenit. Nivelli base ka energjin 7.8, her 10 në fuqitë minus 18 gjaur. Nivelli 2, minus 3.9, her 10 fuqitë minus 18 gjaur. E kemi thënë që është me shenjen minus për të vëndë duke faktin që forcat b bërthamore janë forca të rejse. Atere, kalimin nga treshi tek njëshi, pra nga nivelli më i lartë në nivelin më të ullët, sërgjë që tjetër veç se kemi energji të rezatuar. Dhe kalimin nga niveli 5 në nivelin 4, kemi përsëri energji të rezatuar. Dhe nga niveli 2 në nivelin 4, kemi energji të absorbuar, kur elektroni kalon nga niveli më i ullët në nivelin më të lartë. Tashme që i përcaktuam se cilat janë këto nivele, leti, leti logarisim energjia e rizatu e një është e 3 minus e një, pra nga, e tre, nga nivelli 3 shko në nivelli 1. Duke zëmëcuar vlerat, e 3-shi minus 2.2 her 10 fuqitë minus 18, minus, 7.8 her 10 fuqitë minus 18, 5.6 her 10 fuqit minus 18 gjaun. Kështu veprojmë dhe për energjinë e rezatuar 2 nga nivelli 5 në nivelin 4. Nga 5 në nivelin 4. Pra, uh, minus 0.4 her 10 fuqit minus 18, minus minus 1.7 her 10 fuqit minus 18 dhe ja ku e kemi vlerën. Energia absorbuar e 2 minus e 4 minus 3.9 Pra, minus 3.9 her 10 fuqit minus 18, minus minus 1.7 her 10 fuqit minus 18, dhe kjo energi absorbuar del negative, sepse që elektroni kaloi nga një nivel me jullet në një nivel me të lartë, duhet të marri energi. Uh, i dham kështu përgjigje kërkesës e parë, Na kërkon frekuencën dhe gjatsin e valve, tashmë nuk e kemi problem, sepse energjë e rezatuar një është hash her fë, ose f një që është energjë e rezatuar për nbi hash, gjejmë vlerën duke zëmëcuar 5.6 her 10 fuqitë minus 18, për konstantin e plankur 6.63 her 10 fuqitë minus 34, dhe vendosim vlerën numerike dhe gjatsi e valës lënda një, që për nbi f një, ku së, duke që në rezatim është 3 elektromagnetik, është 3 her 10 fuqit 8, për nbi F1, 0, 8, her 10 fuqit 16, dhe gjejmë gjatësin e valës. Të njëjtën gjë bëjmë edhe për rezatimin e 2, pra F2 si energjë rezatuar 2 për nbi H, dhe gjejmë F2 si, dhe landa 2 C për nbi F2, ku energjë rezatuar 2 është 1,3, her 10 fuqit të minus 18. Ndërko, energjia absorbuar është HLF, ku frekuenca e absorbuar është energia e absorbuar për mbi H. Po ta shikoni, unë këtu nuk kam vendosur shënjën minus të energjisë, po emërtimi që unë kam bërë energjia absorbuar e vëndë dukje pikërisht këtë fakt që kjo energji është negative. Uh, ja gjenë frekuenca e absorbuar 0,33 her fuqitë 16, po kështu gjenë edhe gjatsin e valës së absorbuar. Me zbërthimin beta minus, një izotop karboni 14, emeton një grimc beta minus, duke u shëndruar në izotop të azotit. Qëfar janë grimcat beta minus është pytajnë parë, shkruan një ekuacionin e zëbërthimit dhe thotë vendosni në grafikun e varsisë nëmëri të masës nga nëmëri nga në rkesës, vendosni ku do tjetë uh, atomi i bërthama e karboni dhe ku do tjetë uh, bërthama e azotit. Atere, qëfar janë grimcat beta minus? Beta minus nuk janë gjithjetër, veq se elektrone që dalin nga zëbërthimi i bërthama së karbon elektronit të 6-14 të paqëndrushme, dhe kjo elektron që del vjen si rezultat i zbërthimit të neutronit në proton, elektron dhe në grimcën antineutrino. Reakcioni i zbërthimit është karbonit që 6-14, në azot që 7,14, 14 pra numëri masës nuk ndryshon, plus një elektron plus grimcën antineutrino. Minus një plus 7 plus 6, 6 ruhet edhe nga rkesa. Nga anë atjetër, në thot që në grafiku e varsisa, as nga zetë vendos ku do tjenë bërthamat e karbonit dhe azotit. Atere, duke mos e marë uh, fillimin pra originën e këtyre dy boshteve në zero, po në vlerat 5 dhe 12, atere, 6 është karboni, aja 14. Azoti është një mëtutje, 7 dhe 14 dhe kalimi nga karboni të kazoti ka është një kalim beta minus. Në figurën e më poshme, paracitën 5 nivele energjie të jonit të heliumit thot, një soni, energjin që duhet për të shkëputur elektronin e mbetur në nivelin bazë ga joni heliumit, frekuencën e rezatimit kur elektroni kalon nga niveli 3 në nivelin 2 dhe shpigoni në cilën zonë ndodhet kjo rezatim i fundit. Atere, ja ku kemi 5 5 nivellet energjisë të joni të heliumit. E dim që uh, heliumi ka 2 uh, protone, pra ka dhe 2 elektrone. Por nga nga tjetër dim që zbërthimet uh, bërthamore nuk kanë të bëjnë me faktin nëse kemi të bëj me jon apo me atom. Pikërisht, kur kemi të bëj me jonin e heliumit, do të thot që ati i ka ikur një elektron, sepse ka 2 elektrone, dhe i kam betur një elektron. Dhe kërkesa e ushtrimi thot, sa është energjia që neve duan për ta shkëputur elektron elektronin e jominit të heliumit për të shkëputur plotësisht. Gjë të thotë kjo që elektroni i uh, fundit i atomit të uh, uh, heliumit ndodhet në nivelin bazë dhe nivelin bazë është minus 54,4 elektron volt. Unë duhet që ta largoj këtë elektron dhe që ta largoj, duhet aqoj aqë largë, sa i të mos në bashkëveproj me këtë jon dhe që të mos bashkëveproj, duhet aqoj në nivelin e fundit fare, gati infinit, ku energjia e ti, ose bashkëveprimi ti me uh, bërthamën është pëthuaj se zero. Atere, sa do tjetë kjo energji? Pikërisht, minus 54.4 pi elektrovolt. Pra, energjia që duhet për ta marrë këtë elektron dhe për ta quar aqë larkë, sa të mos jetë pjese këtë joni, duhet së gjithë tjetër veç se sa vlera e kësaj energjie, sepse e qoj larkë, energjia është zero, pra zero, uh, është energjia për fundimtare, minus 54.4 është energjia fillestare dhe energjia që duhet është minus 54.4 elektron volt sa është energjia dhe frekuenca e lezatimi kur kalon nga 3-shit e këndyshi, nivelli 3, Nga nivelli 3 dhe nivelli 2. Nivelli 3 e ka energjin 6.1 elektron, minus 6.1 elektron volt, dhe nivelli 2 e ka minus 13.6. Atërë, minus 6.1, minus minus 13.6, 7.5 elektron volt. 7.5 në vënd të es, që është nga kesa elektronit, vendos 1.6, her 10 fuqit minus 19 kulon dhe i gjej në gjaul. Kështu që frekuenca është energji për mbi Hash, pra 12x10 fuqitë minus 19, pjestuar për konstantin e planku 6.63x10 fuqitë minus 34 dhe gjej frekuensën e rendit të 10 fuqitë 15 Hz, pra 1.8x10 fuqitë 15, në cilën zonë ndodhet kjo, kjo ndodhet në zonën ultraviolës. Masa atomike e oksigenit o 16 është 15 presje 99, 299, njësi atomike të masës. Sa është energjie lidhjes e, së bërthamës dhe energjie lidhjes për nuklon. Dim që masën e neutronit dhe masën e protonit i kemi në njësi atomike të masës, dim dhe formullën që lidhë masën me energjin, ku një njësi atomike e masës është 931.5 mega elektronvolt për në bitësën e 4 orë ne nga ka dhënë masën atomike të oksigenit, ne nga kjo masë atomike ne mund të heqim masën e elektroneve, por me qënë se masa elektroneve shumë her me vogël se masa e neutroneve dhe protoneve, pra nëse kjo është një presje 007825 njësi atomiket masës dhe, dhe masa e neutronit është pëthuaj po se aty aty pak me madhe, masa e një elektroni është 5 her 10 fuqi minus 4 të njësis atomiket masës. Kështu që nga masa atomike po të heqi masën e këtyre elektroneve, nuk kemi ndo një ndryshim të dukshëm. Kështu që bërthamën e oksigeni që kemi me 8 protone dhe me 8 neutrone, e lidhje delta mërë, në katëror e gjejmë zetë her masë e protonit plus neutrone her masën e neutronit minus masën e bërthamës her të në katëror. Duke zëmëcuar vlerat për kacet të cilat unikam, i kam, energjin 127.6 mega elektron volt dhe energjie lidhjes për nuklon e lidhjes për bia, 127.6 pjestuar për 6.10, 7.98 mega elektronvolt, që është një e lidhjes e konsiderushme dhe përthame oksigenit, që uet një bërthamë e qëndrushme. Radiumi 226 është alfa radioaktive, shkruani barazimin e zbërthimit alfa radioaktiv, dhe për të bërthamën B, thot, dhe bërthama B është në gjëndje të ngacmuar, dhe shkruani barazimin e zbërthimit gamma. Me qënë se radiumi 88 226 është alfa radioaktiv, a i zbërthet në helium, 88, dhe këtu kam 2, këtu do jetë 86, këtu kam 226, kjo është 4, kjo do të jetë 222, dhe elementi që e ka zetin 86 është të radoni. Por këmë më thotë që bërthama B është në gjëndjet të nga të smuar, pra ndaj e kam shënuar me një gërë me shënjën yllë për të treguar që kjo bërthama është e paqëndrushme dhe ajo dësë bërthehet, pra kjo bërthama e paqëndrushme dësë bërthehet, për sëri në radon 86, 222, por në gjëndjet të qëndrushme plus një kuant gamma, Pra kështë dhe barazimi i kalimit të bërthamës radonit në gjëndjen, nga gjëndje nga cmuar në gjëndje e qëndrushme. Si mund të izgjitim këto ushtrime që ka, kishin të bëni me reakcionet alfa, beta, gamma që kishin të bëni me energjin e lidhjes me defektin e masës dhe me nivellet e energjisë, sigurisht, ne duhet të ledzojmë me shumë kujdes fjallet e problemet, duhet të shkruajmë të dhënat e ushtrimit, duhet të interpretojmë dukurin apo ligjin fizik me të cilën lidhen këto të dhëna, do të shkruajmë formulat apo ekuacione që lidhin të panjohrat me të njohrat, zgjidhim ekuacionin për gjetin e të panjohrat dhe do të analizojmë rezultatin. Ju falem deri që më ndoqët, miru të